Ky rezultat kaq i ngushtë, kjo Amerikë e ndarë për gjysmë, zoti Përgega. Si po përjetohet atje, një ditë përpara zgjedhjeve? Është tensionuar situata? Jo, nuk mendoj që është tensionuar. Sot do zhvillohen zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk është një pyetje se kush do të jetë presidenti i Shtetit të Bashkuara të Amerikës, por është një pyetje a do të vazhdojë Amerika të jetë shteti më i fuqishëm në botë, shteti i vlerave dhe i demokracisë, shteti i kushtetutës dhe i besimit në Zot, apo do të përfundojë në një rreshtje, si thosh, në thikat e brutit. Pra, kjo ka të bëjë me një luftë të sistemeve, jo të vërtet të fushatës elektorale Shtetit të Bashkuar të Amerikës, cila është me gjithmonë e egër, e fortë, mes kandidatëve, do më thanë, është një luftë nëse do të vazhdojnë pra reformat e presidentit Donald Trump, të cilët kanë qenë shumë të sukseshëm, sidomos në forcimin e ushtrisë, në forcimin e kufirit, në space, marrën e space të cilët e ka pasur ushtria kineze, pa. Dhe a do të vazhdoj pra, rapsir, pra i këtë sistem, i këtë demokraci që ka dhënë rezultatet të jashtëzakonshëm. Për kundër, sistemi tjetër vendose se sistemit marxist-leninist, i cili propagandon sistemin që do të jetojmë të lumtur pa pronë. E qartë, dhe kjo është ajo që është për Amerikën në lojë. Edhe për gjithë botën. Pyetja ime është sepse qëndrimi juaj është i qartë që jeni në anën e kampit të Trumpit, me përsaktimin si marxist-leninist të kampit tjetër. Po, këto dy Amerika tani, që janë prej kohësh dy gjysma Amerike, vizioni i se cilës gjysëm duket se përjashton vizionin e gjysmës tjetër. Si mund të bashkohen prapë këto? Se ka një ndarje të madhe tani, që u bë shumë vite që është këndarje, gjithë një me e thellë. Kjo është një ndarje që ka filluar që në vitin 1976, kur Nixon ka shkuar në Kinë dhe ka kërkuar ose pluralizm politik ose pluralizmin ekonomik. Ka fituar pluralizmin ekonomik dhe ato kanë, Amerikanet kanë fuqizuar, pra e majta Amerikane ka fuqizuar Kinën në mënyrë që të implementohet ky sistem në Shtetet e Bashkuara të Amerikës si një sistem produktiv me një parti komuniste, me një kapitalizm zhvilluar. Në anën tjetër, e majta në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka dobësuar ose ka shkatruar deri në themele Partinë Republikane. Kështu që ringjitja e Partisë Republikane në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të vendosur balancat i dedikohet presidentit Donald Trump. Tani vjen puna se kush do të fitoj. Sigurisht pollet e paraqesin një luftë ashpër, do më thanë aty baras, por mendoj që Trumpi është shumë më i avancuar se sa e zëvendës presidenti. Për shkak se reformat që ka tërguar Trump, ne jetojmë ato reforma dhe jetojmë me një mirëqenje si rezultate atyre reformave, dhe ne e ka tërguar për popullin Amerikan edhe reformat e presidentit Obama, i cilin në kohën tonë, në kohën e ti, nuk ishte punas për dishuashër, shtetasjet e Amerikan dhe të huaj mund të merrin 35-50 dolar në dit, edhe taksat ishin të rritura, ushqimet ishin, taksat ishin shumë të larta, ushqimet nuk ishte bio, dhe prandaj, zgjedhësi Amerikan mund të bëje diferencën. Ne nuk duham, Amerikanet nuk duham të jetojnë pa pronë, pa ekonomi, pa zhvillim, pa mirëqenje. Ne jemi në botën e internetit dhe jemi pa informuar. Jemi në botën e shënjësisë moderne dhe nuk jemi të shëruar. Pra ne kemi provuar, pra Amerikanet i kanë provuar këto dy sisteme. Ndaj edhe mendoj që ato do të dinë për këtë votojnë për të ardhmen e tyre, sepse, shiko, shqiptarët edhe populli Amerikan nuk duen ma dinasti. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka jetuar dinastia e Clintonve, e Bushve, e Obames, e Biden, shu që kjo histori ka kaluar 24 vjetë. Pa, mirë, do kthehem prapë, zoti Përgega, për të diskutuar me ju.